Edhe pak. Arta, shko me telefonata, moj. Alo. Alo. Përshëndetje, kush telefonon? Përshëndetje, jam Isra, edhe deshta mi thonë Argnisës që Dajoke ka dol pi xheneti i motër. Po, situata ka qenë shumë shqetësuese, po du me thonë që në shkolla mungon raporti prind me mësus. Po du me tregu një ngjarje teme, qysh ma ka fut ditor në kry, po përbet halom dhe mësuse Arjeta. Edhe menja jeme që kur shkojnë në mi thonë nanës ma ka hi mësusja me ditor në kry, a din vjen në mbron mu nona. Po? Kur u ardh nona jeme, a di qa ka bo? Po? Më ka re edhe një herë, edhe unë e të nesërmet, jo me këshyr mësusen, po edhe kum t'ja pothsha. E tash mendoj që kjo tjetra vllavi sa mu ka martu, ju ka rrit djali me shku në shkollë, edhe a din qa thët, a, s'guxon kërkush me mi bërtit mu djalit, se është pjella jeme. Është gabimi ma i madh që buhet, se njerëzit, familja, baba, nona, nuk duhet me lazdru fëmin. Kur gjo si ka bo ai mësus që kisha dit mi bo unë ati fëmije. Po që kjo mendimi jam, në shkolla mungon veç partneri me prind edhe mësimdhënës. Po. E dash, faleminderit shumë për telefonatën. Ishte.